kushtuesin fakt se ne kemi bërë gjëtjet vetë se kemi dërguar rasin, e do të dërgojmë çdo herë kur besojmë që një lejz nuk është kushtetus. E qartë. E kemi, Zoti Gruta, edhe tri raste të tjera për të cilat ende nuk është marrë vendim karshi tre ministrave të ndryshëm, Sveqa, Murati edhe zonën Hajdari. Ku po, a i keni parë ndoshtë ato ligje edhe ku pritet të, a pritet të ketë shkelje, apo ju? Cë e mendoni se do të jetë vendimi gjykatës kushtetuse? Për cilat raste se nuk e kuptoj rastin? E kemi rastin e Gjelal Sveqës, ministrit, Hekuran Murati, gjithashtu dhe Rozeta Ajdari, ligji për zyrtar publik, për çmime të avan, edhe të hyrat e komunave. Faleminderit. Faleminderit se nuk e kuptoj për cilin rast. Ligji i zyrtarëve publik, ne e kemi dërguar ne si PDK, edhe ne presim që të dërzohet gjykatën kushtetuse. Po i takon gjykatës kushtetuse ta vendos. A ne nuk duhet të prejudikojmë as ndërhyrjen në punën e qartë, por sipas të gjeturave tuaja, sipas pritjeve tona, shkeljet. Po, pritjet tona janë që të gjenden shkeljet shumë ta kushtetutës. Nuk i kemi thënë veç ne në kërkesën tonë, ka thënë zyra e Bashkimit Evropian, ka thënë që disa herë i ka dërguar letër edhe kryetarit të kuvendit, mbështet qendrimin tonë, se nëse dikush do të thoshte që ky është qendrim opozitar, unë mendoj që zyra e BE-s nuk mban qendrim opozitar, është shumë e qartë. Edhe unë pres që ai listë të rrëzohet, sepse ne unë besoj që kemi argumentuar mirë kërkesën, e besoj që shkeljet janë të qarta. Tendenca aty është që të largohen nga puna gjithë zyrtarët e nivelit mesëm dhe të lartë drejtues në administratën e tyre, zaventson me persona të tjerë, e ne e dim kjo qeveri si zaventson. Historia e këtyre pak viteve, dy viteve të qeverisë ka treguar se punësimet mbi bazë partijake nuk janë më një ngjarje, janë një fenomen që ndodh në mënyrë absolute. Domethënë votohet për shembull familjare e presidentes Osmani, votohet në mbledhjet e qeverisë. Askush nuk skuqet fare. E hedh në votim, edhe votojnë ministrat dhe kryeministri. Bëhet një tjetër dhe justifikimi është që janë profesionist. Por nuk është ky. Nuk shtrohet çështja kur ka punësime nepotike për profesionalizmin. Se profesionist mund gjejë se cilin familjen e vetë. Shrojtë që është ja e dje që është nepotizmi, dje që është punësimi partijak. E qartë. Për fund, a mendoni që, ose të themi më mirë, pse mendoni që janë bërë gjitha këto shkelje nga mosdia, apo ndoshta ishin të gjitha të paqëllimshme? Shkurtimisht për fund. Po, unë mendoj që shkeljet në qeverinë e Kosovës ndodhin, si stash edhe njerë për përsëris, për dy arsye kryesore. E para, sepse kemi të bëjmë një qeveri jo profesionale. Edhe kjo duket në çfarë aspekti jo profesionale? Po në, që ta kemi edhe po më të për shembull në fushën që mbulojnë në pjesën e drejtësisë. Që po ju marr një shembull, vettingun. E dini çka ka thënë Komisioni i Venecës për koncept dokumentin për vettingun, një nga paragrafet interesante, thotë qeveria thotë kanë gatruar nocionin vetting. Nuk e ka shpjeguar mirë, kanë gatruar me mekanizmat e mbrëmshëm disiplinor të Këshillit Prokuror dhe Këshillit Gjyqësor. Termin vetting e kanë gatruar, thotë Komisioni i Venecës. Unë po e citoj çka thonë ata. Kjo është mungesë themelore profesionalizmi. Ti bën një proces që janë gjetë një emër, vetin kësë di me shpiku që ashtë. E por, a e dujtë ashtë qëllimi logika. Cëla është logika? Logika është që kjo qeveri e kupton kushtetutën e Kosovës jo si një instrument i kontrolit pushtetit, si instrument i regulimit pushtetit, si një mundësi për të realizu pushtetin, por si një pengesë. Edhe kështu ndodh me gjitha qeverit populiste në Evropë dhe në botë. Kushtetutat janë penges për realizimin e qëllimeve të tyre. Dhe këtë nuk e mshefin. Se edhe kur gjende në shkelje kushtetutës nuk dolin me thonë, për shambull, do t'i sugjeroja ministre zrecis të justifikojë më mirë, për shambull. Do t'i sugjeroja të thoshte që unë se kam shkru me dorën të emë ligjin, edhe mund do të zyrtarët kanë gabu. Tani unë premtoj që do t'a marrë dhe do t'a implementoj çdo komend të akgjykimit gjykatës kushtetuse. Do t'ilte shumë më korrekte. Edhe do t'na jepte shpresë që herën tjetër nuk bën kështu.